Përshëndetje, të nderuar televizionistë, nga edicioni i orës 16:00, pas pak në lajme do të ndiqni. Ashtu siç e kishim paralajmëruar, deputetët e opozitës shkaktuan tensione në parlament dhe u përplasën me gardën ndërsa tentuan të bllokonin futjen në sallën të deputetëve të majtë. Në shumë momente pati edhe përplasje fizike. Është prezantuar nga ministri i Brendshëm, drejtori i ri policisë së shtetit Ilir Proda, theksoi se policia e pret një reformatim i thellë, ndërsa ministri Hoxha deklaroi se pret prej uniformave blu rezultate më të larta. Vihet në pranga 45-vjeçare që dogji me benzinë gruan në Korçë, ai u arrestua pas një muaji në Arati, ndërsa qëndronte i fshehur në zona të ndryshme të qytetit. Izraeli synon të sulmojë implantet bërthamore të Iranit, ky plan është kundërshtuar nga presidenti amerikan pasi mund të dalë jashtë kontrollit situata në lindjen e mesme. Ushtria izraelite sulmoi qendrën e Beirutit duke vrarë disa persona. Goli i parë në Champions kanë lënë shije të ndryshme për Berat Gjimshitin. Fejsa zgjati vetëm 45 minuta pasi mbrojtësi shqiptar pësoi një dëmtim në ije. Ai pritet të mos jetë i gatshëm për dy sfidat e kombëtares në tetor. Dhe ju njohim tani më gjerësisht me materialet e përgatitura. Ashtu sikurse e kishin paralajmëruar, deputetët e opozitës shkaktuan tensione në parlament, ata u përplasën me gardën ndërsa tentuan të bllokonin futjen në sallë të deputetëve të majtë. Në shumë momente pati edhe përplasje fizike. Këtë të njëjtën, opozita e nisi aksionin e saj rreth 1:30 para fillimit të seancës parlamentare. Skenari demokratëve ishte bllokimi hyrjeve të godinës së kuvendit për të mos lejuar deputetët socialist të futen në sallën e seancave. Përplasja e parë ishte me gardën, e cila nuk lejoi që 24 deputetët të përjashtuar nga punimet e kuvendit të futeshin brenda. Në kushtet e bllokimit të derës kryesore, socialistët përdorën dy dyert të tjera që ndodhen në anën e djathtë të godinës së kuvendit, por edhe aty u përplasën me grupin tjetër të demokratëve. Zotrozet ka emëruar krimi organizuar, ka emëruar Edi Rama. Nuk mund të hyjnë në kuvend para nesh. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka nuk i kushteu akuzat dhe fyerjet ndaj kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Niko Peleshi. Por vajtuesi ke karikë dhe ma gresh mua. Jo, më jo, karikën do gjetë. Kush i ka fajin? Nuk munguan përplasjet fizike me gardën edhe në derën dytësore të kuvendit. Ardhja e automjetit të kryeparlamentares Elisa Spiropali përballë grupit të deputetëve demokrat shpërqendroi një moment aksionin, duke shfrytëzuar mungesën e vëmendjes së deputetëve të opozitës. Socialistët përdorën një tjetër derë të godinës për të futur brenda sallës së parlamentit. Pas kësaj manovre, Noka dhe Bardhi vijuan akuzat kundër mazhorancës. Ky është një regjim që nuk njeh ligj dhe kushtetut. Këta hinë si mink nga dera dhjetare të banjos dhe pastaj kur futen brenda kakarisin, flasin emër të popullit, flasin emër të ligjit, bëjnë vendime për të vjedh 51 miliard euro. Në shenjë proteste, demokratët dogjën para kuvendit 4 manekin, të cilëve u ishte vendosur fotoja e Edi Ramës dhe vëllait të tij Olci Rama dhe gjithashtu fotot e Fatmir Xhafës dhe vëllait të tij Geron Xhafa. Pavarësisht se demokratët dështuan të futeshin në sallë, seanca parlamentare zgjati pak minuta, duke miratuar një marrëveshje me Gjermaninë për përballimin e ndryshimeve klimatike. Neni 2 pro. Aksioni opozitës u dënua nga deputeti Erjon Braçe dhe ministri për marrëdhënien me parlamentin Tauland Balla. Aty shahet nga mëngjesi deri në darkë, po doni mund të hyni të dëgjoni poshtë lart e timra, ke klubi jo, ke klubi pushë. Sa herë që Shqipëria ndodhet në një moment të rëndësishëm të rrugëtimit të vetë historik drejt antarësimit Bashkimit Evropian, kthehemi në të njëjtën situatë. Kush mendon që kjo sjellje ka të bëjë me një vendim të caktuar gjykate, e ka gabim. Kryeparlamentarja Spiropali reagoi pas aksionit të opozitës duke falendëruar punonjësit e gardës, të cilët nuk lejuan që deputetët e përjashtuar të Partisë Demokratike të futeshin në parlament. Ikni tani.
Pas aksionit opozitar, në oborrin e parlamentit, mbërritën ekspertët e policisë, pikërisht në vendin ku u doqën manekinat për të mbledhur prova. Pas seancës parlamentare, kryetarja e kuvendit Elisa Spiro Pali shkoi në presidencë ku u takua me kreun e shtetit Bajram Begaj. Këto janë dhe momentet kur automjeti i krye parlamentare Spiro Pali hynë në presidencë. Sipas burimeve, mes dy drejtuesve është diskutuar situata politike në vend, në një kohë që po afrohen zgjedhjet parlamentare, ndërsa opozita ka nisur protestat dhe mosbindjen civile. Ambasadori i Bashkimit Evropian, Silvio Gonzato, mbështeti Komisionin e Posaçëm Antikorrupsion, të cilin e vlerësoi si një mundësi e mirë për të fuqizuar luftën ndaj këtij fenomeni. Gjatë forumit, kreu i SPAK Dumani theksoi se dënimi i zyrtarëve të lartë tregon shenjë pjekurie të prokurorisë së Posaçëm. Ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato, i pranishëm në forumin rajonal mbi mirëqenien dhe luftën kundër korrupsionit, vlerësoi krijimin e Komisionit të Posaçëm Antikorrupsion, me synim avancimin e reformave dhe sundimin e ligjit. Kuvendi krijoi një komision të posaçëm me synimin e avancimit të reformave të mirëqeverisjes, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit. Kjo është një mundësi për të fuqizuar përpjekjet për parandalimin e korrupsionit, duke përfshirë kështu një ser aktorësh dhe ekspertësh. Në fakt, një përpjekje në të gjithë vendin dhe sigurisht që duke patur parasysh rezultatet që janë arritur, duhet të vijojë më tej. Ambasadori Gonzato gjatë fjalës së tij tha se përpjekja antikorrupsion duhet të përqendrohet në të gjithë kapitujt e negociuar, duke filluar që nga sektorët me rrezikun më të lartë. Në Shqipëri presim që puna e qeverisë për strategjinë antikorrupsion të miratohet dhe të zbatohet e plot, në veçantë në sektorët kadastra, tatimet, dogana, prokurimi publik, arsimi dhe shëndetësia. E pranishme në këtë forum, kryeparlamentarja Elisa Spiro Pali vlerësoi rolin e kulibrues dhe balancues të pushtetit gjyqësor, ndërsa theksoi se tashmë askush nuk është i paprekshëm nga drejtësia. Askush në sallonin e zhurmshëm të politikës nuk ka imunitet, nuk ka amnisti, nuk ka bunker ta shpëtoi nga e shkuara dhe shkuarja me hir a me pahir në përballjen me drejtësinë sa herë që ajo e konsideron të nevojshme. Ndërkohë kreu i SPAK Altin Dumani tha se pri krijimit të SPAK asetet e konfiskuara arrin në vlerën e 150 milionë eurove. Këto 5 vite kanë dëshmuar se struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka kapacitetet, ka aftësitë për të ushtruar ndjekjen penale. Ne shikojmë zyrtarë të niveleve të larta në rang ish kryeminist, ish zëvendës kryeministe, ministra, deputet, gjyqtar gjykatës lartë, gjyqtar gjykatës kushtetuese. Kemi arritur të sekuestrojmë dhe konfiskojmë si produkte të veprës penale vlera të konsiderueshme që mund të shkojnë deri në 150 milion euro. Për kreun e prokurorisë së posaçme, nisja e ndjekjes penale për subjekte të ndryshme pavarësisht profilit të tyre politik apo publik, është tregues i qartë i aftësive dhe kapaciteteve të këtij institucioni. SPAK nuk do të bëhet pjesë e Komisionit të Posaçëm Antikorrupsion që drejtohet nga Fatmir Xhanfaj. SPAK deklaroi se në mënyrë unanime të gjithë prokurorët e posaçëm nuk e konsideruan të nevojshme pjesëmarrjen me ekspertë në këtë komision, pasi vlerësuan se tashmë institucioni ka përmbushur detyrimet ligjore për bërjen publike të problematikave të hasura gjatë ushtrimit të funksioneve të tij, duke përfshirë këtu dhe nevojat për ndryshimet ligjore përkatëse. Por prokuroria u shpreh gatshme për të ofruar kontributin e saj përmes dhënies së mendimeve ligjore sa herë që të konsiderohet e nevojshme nga ky komision. Të njëjtin vendim ka marrë dhe inspektori drejtësisë të mërkurën, ishte gjykata kushtetuese që refuzoi të ishte pjesë e Komisionit Antikorrupsion. Ministri i Drejtësisë Ursi Manja priti homologun italian me të cilin ranë dakord për të avancuar bashkëpunimin dhe për të përballuar sfidat e përbashkëta në fushën e drejtësisë. Avancimi i bashkëpunimit në fushën e drejtësisë mes Shqipërisë dhe Italisë ishte temë e diskutimit mes dy ministrave, Ulsi Manja dhe homologu të tij Carlo Nordio, të zhvilluar në Tiranë. Në një konferencë pas përfundimit të takimit, ministri Manja deklaroi se bashkëpunimi do të shtrihet në disa fusha. Sot vendosëm të japim përparësi ndihmës juridike të ndërsjet në luftën kundër krimit të organizuar transnacional dhe terrorizmit ndërkombëtar, kundër pastrimit të kapitaleve të paligjshme, në luftën kundër trafikut të paligjshëm të qenieve njerëzore dhe drogës. Ndërsa ministri i drejtësisë së Italisë, Carlo Nordio, vlerësoi miqësinë mes dy shteteve. L'amicizia
Ne jemi të bindur se misia e dy popujve tan është një element i rëndësishëm i bashkëpunimit. Kemi vendosur të dërgojmë në një tjetër nivel në terma shumë të shpejt angazhimin e përbashkët dhe të vazhdueshëm. Ky është takimi i dytë në nivel ministror mes ministrit Manja dhe ministrit Nordio pas vizitës së zhvilluar në Rom në nëntor të vitit të shkuar. Kryeministri Edi Ramaj është nënshtruar një operacioni kirurgjikal në QSU të paraditën e kësaj të njëjtë. Ekipi mjekësor kreu ndërhyrjen kirurgjikale për hernjen inguinale. Paraditën e 3 tetorit, Kryeministri Edi Rama ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale nga ekipi mjekëve të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza. Në ndritimin e doktor Arben Gjatës, u krye me laparoskopi ndërhyrja në hernën inguinale ose dhjamthi që njihet gjerësisht në gjuhën popullore. Një shqetësim të tillë Kryeministri Rama e kishte bërë të ditur në gusht të këtij viti gjatë inaugurimit të spitalit ditor në QSUT. Unë flas edhe si pacient i spitalit që provove vetë, bile mund vi prapë për një tjetër ndërhyrje. Kam një hernë inguinale që Luzat e bardha në QSUT proceduan me metodën e laparoskopisë, pra kirurgji minimale invazive, dhe pas rreth 2 orësh e gjithë procedura përfundoi me sukses. Hernia inguinale apo dhjamthi ndodh kur rindje të tilla si një pjesë e zorve dalin përmes një vendi të dobët në muskujt e barkut. Në këtë rast, shkaktohet defryrje tek pacienti që mund të jetë e dhimbshme, veçanërisht kur ai kollitet, përkulet apo ngren ndonjë objekt të rëndë. Tashmë Kryeministri Rama do të shëndroj për disa orë në spital nën survejimin e mjekve, të cilet më pas vendosin se kur ai do të largohet nga QSUT. Kujtojmë se me 17 prill të 2023-shit, Kryeministri Rama ju nënshtrua një operacioni po në QSUT për heqjen e apendicitit akut dhe në atë rast, bluzat e bardha proceduan me metodën e laparoskopisë. Nga 1 janar i vitit 2025, Shqipëria, Malezi dhe Maqedonia e Veriut do të bëhen pjesë e zonës pagesave në monedhën euro. Nga kjo pritet të përfitojnë qytetarët dhe bizneset për shkak të thjeshtimit të pagesave ndërkufitare. Shqipëria, Malezi dhe Maqedonia e Veriut janë në shtetet e para që do të bëhen pjesë e zonës unike të shkëmbimeve financiare në monedhën euro që nga data 1 janar e vitit 2025. Në raportin në Komitetin e Jashtëm të Parlamentit Evropian, drejtori për zgjerimin Jan Kompman tha se kjo do të sjellë përfitime të shumta për qytetarët dhe ekonominë shqiptare duke përfshirë uljen e shofisë të kostove, shkurtimin e kohës së transaksioneve si dhe thjeshtimin e pagesave ndërkufitare, pjesë e tregut të përbashkët evropian. Ndërkaq pritet që fondet e parafinanciare nga plani rritjes ekonomike prej 6 miliard eurosh të nisin të lëvrohen deri në fund të këtij muaji. Të 6 liderët e rajonit ton do të takohen çdo 3 muaj për të diskutuar mbi planin e rritjes ekonomike për Ballkanin Perëndimor. Agjendat e reformës janë pjesë integrale e këtij instrumenti, të miratuar nëntorin e vitit të kaluar nga Komisioni Evropian. Raportet e paraqitura për reformat nga Shqipëria dhe shtetet e tjera të rajonit janë tashmë në proces shurtimi nga institucionet evropiane. Qëllimi ynë lidhet me dyfishimin e përmasave të ekonomisë së këtyre vendeve, nënvizoi drejtori për zgjerimin. Kjo sipas tij është dëshmi e një momenti të ri në marrëdhëniet mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Pritet që edhe për sa i përket negociatave të ecet më shpejt, duke mbyllur po aq kapitullin në muajt e ardhshëm, saç ka mbyllur Kroacia dekadën e kaluar. Ndërkaq Bosnia dhe Hercegovina është i vetmi shtet nga rajoni ynë që nuk ka dorëzuar versionin përfundimtar të agjendës së saj për reforma, gjë që kushtozon edhe dhënien e fondeve financiare. Për shkak të motit të keq që ka prekur gjirin e Durrësit, kapiteneria ka urdhëruar pezullimin e lundrimit për flotën e peshkimit për 48 orë. Këtë të njëjtën dhe të premten, nuk lejohen anijet e peshkimit të dalin në det, ndërsa anijet në lundrim këshillohen të ankorohen pranë portit të peshkimit. Linjat e tragjeteve Durrës-Bari dhe Durrës-Ancona do të operojnë normalisht dhe anijet e tonazhit të mesëm dhe të lartë do të vazhdojnë aktivitetin e tyre. Është prezantuar nga Ministri i Brendshëm, drejtori i ri i Policisë së Shtetit, Ilir Proda, theksuesin polici do të ketë një reformatim të thellë, ndërsa Ministri Hoxha deklaroi se prej uniformave blu pret rezultate më të larta.
Ilir Broda merr zyrtarisht detyrën e kreut të policisë së shtetit. Ai u prezantua nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha përpara drejtuesve të tjerë të policisë së shtetit. Përpara trupës policore, Broda u betua për të çuar përpara misionin e Kupolës Blu. Betohem për të mbajtur me nder flamurin e policisë së shtetit. Betohem. Gjatë fjales e ti, Broda tha se do të nisë me njëherë punën për formatimin e policisë për t'i hapur rrugë gjeneratës së re. Garantoj vetëm një gjë, që ato do t'jenë të bazuara mbi performancën që ka çdo drejtues që do të konkurrojë për ato pozicione pune dhe integritetin. Asnjë faktor tjetër nuk do të ndikojë. Për këtë jap garanci maksimale. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha deklaroi se pret rezultate më të larta nga policia e shtetit, duke rritur cilësinë e shërbimit në të gjitha departamentet dhe sektorët. Për policisë së shtetit ne presim së pari që ndryshmërinë e rezultateve, por sidomos rritjen sa më të shpejt të cilësisë së shërbimit në të gjitha departamentet dhe sektorët. Unë besoj fort që nuk ka asnjë objektiv të pamundshëm sado ambicioz të duket në pamjet parë. Ilir Broda u zgjodh në krye të policisë së shtetit pas një gare që u aplikua për herë të parë për emërimin e kreut të uniformave blu. Broda u zgjodh i pari mes 15 kandidatëve të cilët aspiruan për të drejtuar organizatën policore. Pas më shumë se një muaj në Aratish, vënë pranë nga Bleder Trëndafili, i cili dogji bashkëshorten, mësohet se 45 vjeçari qëndronte i fshehur në zona të ndryshme të qytetit të Korçës. Këto në momentet kur pas arrestimit nga policia, hyn në komisariatin e Korçës Bledar Trëndafili, i cili akuzohet se dogji gruan e tij me benzinë në 31 gusht. 45 vjeçari u vënë në pranga pas më shumë se një muaj në arrati. Burimet e seancës gjatë kësaj kohe është fshehur në zona të ndryshme të qytetit, ndërsa këtë të njëjtë u arrestua teksa ndodhi në lagje numër 4 të Korçës. Nga ngjarja e rëndë mbeti e lënduar Melisa Trëndafili, nënë e dy fëmijëve, ndërsa ngjarja u regjistrua shumë pranë banesës së çiftit. Mësohet se burë e grua prej kohësh kishin konflikte, ndërsa ishin edhe në proces divorci. Të dy kishin lënë takim për t'u sqaruar, e në debatë sipër 45 vjeçari hodhi benzinën e më pas i vuri flakën Melisa Trëndafilit, e cila mori lëndime në pjesë të ndryshme të trupit. 45 vjeçari rezulton person me precedent penal, ndërsa ishte edhe përdoruesi i alkoolit. Izraeli synon të sulmojë pianet bërthamore të Iranit. Ky plan është kundërshtuar nga presidenti amerikan Joe Biden, pasi mund të dalë jashtë kontrollit situata në Lindjen e Mesme. Një goditje ndaj impianteve bërthamore në Iran mund të jetë një ndër skenarët e radhës së Izraelit, sipas The Israel Times. Netanyahu ka kërcënuar prej kohësh me hedhjen e këtij hapi. Kjo pasi Irani ka disa impiante bërthamore, funksioni kryesor i të cilave është prodhimi i energjisë elektrike. Tel Avivi dhe aleatët perëndimor kanë akuzuar shpesh Republikën Islamike se i shfrytëzon këto impiante për prodhimin e armëve të shkatrimit në masë. Presidenti amerikan Joe Biden në një deklaratë u shpreh se kundërshton këtë skenar që Izraeli të godas objektet bërthamore të Iranit si akmari për sulme me raketa balistike. Ai paralajmëroi se do të vendoseshin sanksione kundër Iranit, duke e diskutuar këtë edhe me krerët e vendeve të gështatës. Deri më tani, qeveria izraelite ka deklaruar se për çdo formë të kundërpërgjigjes do të këshillohet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si dhe aleatët e tjerë. Ndërkaq, ushtria izraelite u bëri thirrje banorëve të mbi 20 qyteteve në jug të Libanit që të evakuohen nga shtëpitë e tyre. Paralajmërimet për evakuim erdhën pasi Izraeli bombardoi Beirutin qendror, ku humbën jetën 9 persona dhe u plagosën 14 të tjerë. Nga Këshilli i Sigurimit, sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antoni Guterres dënoi sulmin me raketat e Iranit ndaj Izraelit, duke thënë se cikli i sulmeve vdekjeprurëse duhet të ndalet. Evakuohen mira persona për shkak të tajfunit Raton në Tajvan, dy persona kanë humbur jetën dhe mbi 200 të tjerë rezultojnë të lënduar. Tajfuni Raton goditi qytetin Port Kaohsiung në Tajvanin jug perëndimor duke sjellë shira dhe erëra të forta. Shumë pemë u rrëzuan dhe rrugët u përmbytën duke bërë që shkollat dhe bizneset të mbylleshin. Dy persona raportohen të vdekur dhe mbi 200 janë plagosur. Autoritetet i kanë bërë thirrje qytetarëve që të mos dalin nga shtëpitë.
Të gjitha qytetet dhe qarqet në Tajvan janë mbyllur. Ministria e Brendshme bëri të ditur se rreth 10.000 njerëz janë evakuuar nga zonat më të rrezikuara si mas paraprake, ndërsa janë anuluar gjithashtu edhe fluturimet e brendshme dhe ato ndërkombëtare. Deri tani raportohet se gati 23.000 familje në 3 rajone janë prekur nga stuhia. Më shumë se 40.000 ushtarë tajvanez janë vendosur në gatishmëri në pjesë të ndryshme të ishullit për të ndihmuar në evakuimin dhe përpjekjet e shpëtimit të njerëzve në rast se ata mbeten të bllokuar në shtëpitë e tyre. Si fillim, tajfuni goditi ishullin veriore të Filipinëve, ku 4 persona humbën jetën dhe 5.000 u evakuan. Pra ton, është tajfuni i dytë që përfshin Tajvanin këtë vit, pasi si fillim u godit nga tajfuni Gaemi në muajin korrik, ku humbën jetën 11 persona. Këtë muaj që sapo ka nisur qielli i janë shtuar dy kometa të reja, njëra prej tyre pritet të shihet qartë më 28 tetor në hemisferën tonë veriore. Një komet tjetër i shtohet listës së objekteve dryshuese në qiell në muajin tetor, e zbuluar para disa ditësh dhe ende jo e zyrtarizuar A11P71, duke se do të jap spektakël në qiell, ndoshta me të njëjtin shkëlqim që ndriçoi Lovejoy në Krishtlindjen e vitit 2011. Sikurse kjo e fundit, edhe kometa A11 i përket së njëjtës familje të kometave Kreutz që kanë lindur nga fragmentimi i një komete mëm rreth 1000 vjet më parë. Këto pjesëza her pas heri afrohen diellit dhe ato që nuk digjen në afërsitë të tij ruajnë shkëlqimin dhe spektakël në qiejt e tokës. Aktualisht ndodhet në hyjsinë Hidra dhe mund të dallohet vetëm nëpërmjet teleskopit, dhe që nga dita e zbulimit drita e saj po vjen në rritje. Parashikohet që gjithë tetorin ajo do udhtojë deri në 28 të muajit, kur mund të dallohet plotësisht e qartë në hemisferën veriore. Përveç saj, në muajin tetor dhe nëntor është në rrugtimin e saj edhe kometa tjetër C2023 Atlas, që në 9 tetor do të duket sapo dielli të nisë të perëndojë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmësh, faleminderit që na ndoqët.